Se në qo se na nuk thejemi këtu, une nuk di kush ka më këthy këtu, nuk e di kush ka me bu këtë vend mirë. Nuk ka marrë një i Afganistanit ose një kush i Afrikës me bu këtë vend mirë. S'ka nevoj me të shu se mirë jena qëtë ku jena. A po dhe që ka punë edhe këtu me nejë? Ko sa du zhulloj me shdojnë me lypë. Jo, jo. Nuk e lëshoni pasaj? Jo, me dalë po, me vizitu në... Ma vjetu jashtë ti? Ja, ja. Cilat janë arsyet që ju mojnë pasaj? A veni jo në mërës qysh? Po nëse planifikojnë, shkojnë, jetojnë dikun tjetër, por nuk ashtë edhe diçka, nuk ka diçka shumë me keqe me shku me jetu dikun në Evropë. Pse duhet me marrë ata si të keqe? Nuk ashtë Evropa dikun në Australia, në Azia dikush. Ashtë këtu ku jena edhe na. Kosova ashtë në Evropë. Po nëse me shku me vizitu edhe me u këtyra, a me jetu? Edhe me jetu, kush planifikon, nuk ashtë diçka e kundërligjshme, u këtën. Ti për vetë nuk ishë? Po unë me vizitu po, po nëse më pëlqen në atje, sigurisht se njëri e tënë ku i pëlqen. Qështu? S'ka nevoj me të shu se mirë jena qëtë ku jena. A po dhe që ka punë edhe këtu me nejë? Ko sa du zhulloj me shdojnë me lypë. Në partim. S'më sa. Jo, s'po planifikoj se unë e kom qenë jashtë vendit, unë e kom jetu 12 vite. Jashtë e jom këthy para një 8 viteve dhe fares jem pishman. Në cilin shtetë ti që? Kom jetu në Stambol, kom studiu atje, po kom pas punën, po jom këthy këtu. Se unë me nej. Shqo, zhdo guri është i ronë venin e vetë. Jashtë me darë është bukur në shta, mirë po jashtë jemi të huj. Kur në venin, si në venin tonë, kur kërkur nuk unë është me qenë. Une nuk më imi dhe thonë rinit më zdilni, se une kom qenë ajo vetë që kom dalë. O mirë me dalë, me shku mi marë matë mirat e mund shme të botës atje, po më këthy këtu, se në qo se na nuk thejemi këtu, une nuk di kush ka më këthy këtu, nuk e di kush ka me bu këtë vend mirë. Nuk ka marrë një i Afganistanit ose një kush i Afrikës me bu këtë vend mirë. Një Gjerman shtirë vjen, maksimum vjen punon këtu, po na shqiptartë jemi ata që kemi me ngritë këtë vend, nëse e dojmë. Nëse se dojmë, okej, okay, mujna me shku atje, me jetu shumë mirë, me ardhë këtu njëherë në vjetë, me vizitu këtë vend, mirë po, atëre kam u bosh kretë. Cilë është këtë i lavet me që e u përshë dojë, që po planifikur me dalin, mas liberalizim? Qërësh, ishala dalin. Unë e prapë të thamë, është mirë me dalë, është mirë me shku me pa, me bo eksperiencë, po është shumë mirë, mos me haru dashonim që e kena për venin, se unë jam shumë i bindën, që në që se e din venin, ku po jetan, edhe si po jetan, në që se e din venin ku ki lindë, çka ka nevoj, unë jam shumë i bindur që ti kur i merr ato më të mira atje ki më kthy prap këtu. Kështu që le dalin, po, mirë po, në fund ditës le ta mendojnë që këtë vend s'ka kusht tjetër kush e bën mirë, na jemi që çta, çto, s'ka kusht tjetër.